Rikthehen tërmetet në vend. Në orët e para të mëngjesit, Shqipëria është goditur nga një tërmet me magnitud 3.6 ball pranë Kepit Rodonit, i cili është rajoni më verior i bashkisë së Durrësit. Nga njoftimet e deritanishme mësohet se pak pas mesnatë, tërmetet që duket se kishin rënë në qetësi për një periudhë kohë të shkurtër, janë rikthyer përsëri, por tashmë brenda parametrave të një intensiteti më të ulët. Sismologët pranë Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë Ujit dhe Mjedisit bëjnë me dije se Shqipëria është goditur këtë hente nga një tërmet me magnitudë të dobët, pranë Kepit Rodonit. Lëkundja, që ka qenë me magnitudën 3.6 ball, është ndjerë në orët e para të mëngjesit, rreth orës 2:37 minuta. Tërmeti është regjistruar në 46 km thellësi pranë Kepit Rodonit. Nuk raportohet për të lënduar apo për dëme materiale. Pak javë më parë, vendi u godit nga një tërmet me magnitudë 5.3 ball. Me epiqendër në fshatin Hamallit të Durrësit, tërmet kyçi u shoqërua me qindra lëkundit të tjera në ditët në vijim.